Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, lajme jo të mira ju kanë hequr gjumin, por mos u shqetësoni, dita nisë e fjetur, por në vim do të keni plot gjëra atraktive për të kryer që do t'ju mbajnë përthyer vëmendjen. Njiheni si person zemërgjerë dhe sot do të nxirrni më shumë në pa këtë veti tuajën. Demi, një i lindur në shenjën zodiake të Demit, ditë bëj zgjedhje, por sot mund të sprovoheni ndaj këshilloni të jeni më të kujdesshëm. Një udhëtim i shkurtër do t'ju bëjë mirë dhe do t'ju shkëpus nga rutina. Mendoni të keni pranë personat e afërt, ata kanë nevojë për ju, por edhe ju për ta. Binjakët, gjithçka që doni sot është qetësia. Momentet e relaksit do të mund të shijoni në mbrëmje, dhe deri atëherë keni rrugë përpara. Do të keni një ditë lodhshme sot, por gjithashtu do të dini ta mbushni me momente të gëzueshme. Jeni person motivues dhe për këtë keni ndjekës të shumtë. Gaforia, dita do të sjellë buzëqeshje që në nisje. Dielli duket që në mëngjes sot populli, dhe këtë shprehje ju do ta përvetësoni sot. Në punë gjërat do të shkojnë më së miri dhe kjo ju lumturon. Mos ishni dorë nga opsionet tuaja për të kënaqur të tjerët. Luani, një person si ju mund të jetë lider i së ardhmes. Sot jeni si rrufe me gjërat organizative. Në punë do të bini në sy për shpejtësinë dhe saktësinë tuaj. Përveç anës profesionale, falburjarisë tuaj do të jeni shumë tërheqës për ata që ju njohin në punë dhe jashtë. Dita do ju sjellë çaste të bukura që do dini të shijoni. Virgjëresha, një person hiperaktiv si Virgjëresha e ka të pamundur të mbyllet në një vend, dhe sot do të bëni çmos si gjeni variante për të udhëtuar. Jeni me fat që partneri nuk ju thot jo, kur bëhet fjalë për argëtim. Sa i përket shpenzimeve, është momenti i duhur të ulni dozat, e keni tepruar së fundmi. Peshorja, angazhimet tuaja profesionale ju lën pak kohë për miqt, por sot do të organizoni takime interesante që do të përfshinë edhe personat e panjohur. Nuk është dita për t'i dhënë vëmendje njohjeve të reja, ndaj qëndroni me këmbë në tokë e jini realist. Jepni zë vetëm personave të besueshëm. Akrepi, shpenzimet e mëdha ju kanë bërë me dhimbje koke këtë periudhë. Gjërat ju kanë dalë jashtë kontrollit dhe ju është mirë të kërkoni ndihmën e të afërmve. Janë të vetmit që ju duan pa kushte. Duhet të kaloni më shumë kohë me miq dhe buzëqeshni që gjërat të marrin rrugën e duhur. Shigjetari, romantizmi dhe melankolia ndërthuren me ju sot. Prej hovit të mëngjesit askush nuk mund t'ju ndalë. Jeni tipa që pëlqeni shiun që askush të mos shoh lotët tuaj. Pra, përpara partnerit nuk duhet të fshiheni më. Pikërisht brishtësia juaj mund t'jetë çelësi për t'ju bërë më tërheqës para personave të dashur. Britsjapi, çdo gjë e bukur ka jetë për ju. Sot do dini t'ua faktoni të afërmve tuaj, edhe një lule duhet trajtuar me respekt. Kjo jeni ju, dhe pikërisht ky tipari juaj e marrëzon partnerin. Jeni të rrethuar nga dashuria dhe punoni shumë që ta mbani të gjallë këtë raport. Ëmbëlsia është tipari yt. Ujori, sot do të përjetoni një ditë speciale. Pritjeve tuaja për mundësi punësimi duket si erdhi fundi. Hëna në shenjën e ujorit favorizon duke ju krijuar variante që më parë kishit të paimagjinueshme, por mos harroni, duhet të angazhoheni seriozisht që të zgjas. Lajme të mira edhe për të ardhurat. Peshqit, sytë e qeshur të një të lindur i në shenjën e ndrimtarve të zodiakut janë të pasfidueshëm. Kjo ju përkëdhel, por njëkohësisht ju rrit pretendimet. Për sot këshilloni të ecni krah për krah me thjeshtësinë. Në këtë mënyrë do të bëni miq të rinj dhe përjedhoj njohje që mund të sjellin dashuri. Horoskopi në Top Albania Radio.